Dhe ne, e, s'kam gjë me ta, jo, për zotin, s'me kam me kërkën. Ama a di me sa pak njerëz bandit je vetmi duket, edhe budallej. Të çunat mirë 3-4 s'merren me kërkën ma për këtë familje. E di se janë bërë këtë zhulana, bro. Jam lodh, o burr, jam lodh. Jam, ne, okej, janë tanë të mirë, unë jam i keq, ama jam lodh. Beso. Dojnë tanë me i rreh kush, nuk e di pse janë fiksuar. Po jo mirë, tanë po i rrehi. Po jo ka 5 herë, burr, ka i herë, po jo veç ka 3-4 herë njëjtin njerëz, s'po muj ma, po tash mos e fusim por, dhe hajde, po i herë po i rrehi të tonë, ro. Po do ve ja ha mena s'kemi rreh, pse ja ha do ve mena? Po janë rreh dhe ka 2 3, ka 5 herë njëjtin njeri, prapë s'mushin, o burr. Jo, këta se s'janë rreh kurrë, këta janë do tipa që i kom pa në internet se thonë s'ka më na rreh dot. Se si kam rreh hala, si më kanë pa. Ha. Po shokoj të familjes vetëm Zoti mund të pështojë. Ose vdekja jem, ose me rënë burg. As në burg, ose edhe prej në burg i rroj. O kusha, kam shumë qef, jam shumë happy, më du me i pa këta ka rreh, nuk e di s'po pres dot. Për një herë, po thuj se një në dorë kam tërhek, se s'e di pse, po jo për frika se s'kam mujt, po s'e di, s'mund të flas, se më vjen keq, më vjen gjëna po. Një ka do të se çdo gjë ka çdo gjë ka kohën e vet. Jo, ma me zi preso, po kam marrë jo këtë shosh arre. Po e di se më rënë, po. Po marro punë, marro punë me duhet edhe ku të kesh lira fotja, fotja mos ja vle më mu. Po ku të më vrafti lumi zot kam me nej 500 herë mu largu, jam krejt përfundimisht. Biles, që është tu largu krejt prej TikTokit i të ditë me kalu në Fiverr. Pse? Po du me nejt 20 vjet, 30 vjet, shok të mirë, ku di unë se çka, po sikur jesh më mirë, po më kaloj kohë deri dal, a din? Po kam mërzit edhe të Fiverr shumë. A je pa para së shtëpie ti, ha? Në shtëpiet babit më bandit më dal për e rresi. Bash shqiponje, po hem veç kapi qartë një cep e cep buz. Bash që tash ja kam rrit vetin, deri tash kam desh me i degeneru. Për çka kanë gabu, po tash do t'i sakatoj për që seriozisht, me i sakatu për i men, jo... E kur dele, kur e ke datën e fundit të arrestit? Nuk e di, nuk kam gjatë saktu me bëndë, për shkak se a zyq, unë na lanë për i të gjithë. A? Ja. Inshallah po dele kusho. Po bandit. Unë me ardhë me, më fal, a muj me të marrë shembull bo, se nështë ngel hatë, se kam një të, me ardhë me të ra dikush plak, për të shakave, është i soj se me ta fut 5 pluma, mor vlla. Po, rëp, mo kesh. Pasha fëmin, s'mo zin, gati. Tani, jo, me mi zhyt mu 5 pluma në makinë, unë prap dalë live. Jam të eca në makinë, ti në makinë tonë, vinim zhuni mu dy dy makinë, 20 pluma, o vlla, nuk jem kujt hiç, se di sa më kupton, o shok. Po, dal si pjesame. Atentat, o shok, qa atentat, pështum na, gjujtëm na, gjujt ju, se s'mund gjujtëm na, se e këtu, nuk ka rëndësi, nuk keni kujt ju as na. Po më arë me të kap ku shplaka, tang, ting, o grushta, për veshje, të më fal, o, edhe prap me pas ftyrë, edhe prap 100.000 vetë që i thonë bravo, o vlla, ma beta ka të. Po shumë gjona kanë vazhdu kanë ndodhur në TikTok, edhe shumë gjona e me. O zotni, që më bjem rati mu, o vlla. E dalune, edhe thom, jo po unë e kesh me shpin, jo po unë kesh të ec, jo po kem tre vetë. O ti shok, shuesit ka thonë, am shave po, ke për ta hangër. Mua rëj, mua beti, valla, qa dalë thëmë po a bet? Mua bet, kot. Po, bile disa janë ra me datë, o shok, i kam thonë disave me datë. Datë, 7 ditë, 10 ditë, 8 ditë, 9 ditë, 20 ditë. Ti bile një të ditë ruju, mos të prej në besë për që të ditë. Bile dhe këto në mu. Si të thëmë unë ty o bandit, jo, më thu ti mu. Arën, unë e ty, për shpjet babës, për 10 ditë do të kapi. E më kap me në 10 ditëve, e unë të thëmë ty po besë. Ja, ta. Ti ke tha për 7 ditë më ke aty, unë e ble. Ruj si sa modën, bile, futëm banje. Ja, jam gjenë në banje, po problemi është këtu, që pse thu po besë, pse thu se di, jo po se, jo po në, jo po... Mira ajo, por se prej hallit po publiku, ta carojmë. Mu publiku ma carojmë. Ama edhe hak murën. I tash ma isha të jo tregu, që po ta tregoj edhe ty. I di qa. I di qa të vogël, në gjë se po ta tregoj edhe ty. Që? Më vraf ti lumi zot kur të baj këtë punë, ho mund të jeton Shqipërisë. Lexoje bandit. Prit. Prit ja prit. Përshëndetje kusho, e kam një video të Rasimit duke nxjerr bibilushin, a më ta tregu? Ha, falem vlla, të rujt zoti më vlla. Si të kam kush bën keq i thej bëj, të janë gjanat që bën njerëz dhe lek, falem shumë që zi, ama s'jam i interesuar. Prit tani. Nuk ja kam lypë, më tha insistoj me manis, manisi. Që tash unë s'po ta tregoj, se s'e tregoj, se më duket vetja si ata, të që. E tregon, tash s'po ta tregoj, se s'më intereson, a din, s'du më... Trego, trego pak, trego, jo ka, një Jo, pasha familjen, pasha nonën jo. E shaj, dhe me dorë. Po, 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 që plas mu, se, më falë, unë e se s'këtë, a kam marrë hak? A kam ba një sen? Tregova se sa i lig jam. Se di se sa e të kuptu. Që... Rob shpia, do të thonë drejtën, me ta thonë drejtën ta. Pre, ju, oda, kjo i bjen që arritja jeme është me i kap atë sen. Si shdesh, se di ju kush cila femër ta ka bon ty atë lojë, po... Po ka 5 vjet, more, ka shit edhe kebe këtë për 3 vjet, po. A shikja njëjtë, ta thonë nuk është njëjtë. Po njëjta histori, po Ore po, por pa video vjetër t'i duket edhe telefoni shumë i maru, ma qysh para se me dalë a Samsung. A s'është as iPhone, që ose shesh vi, e, filmimin, është telefoni i maru. Jo Samsung, Huawei, e kam pas një të tretë telefon. Do më thonë është video e virë, valla, nuk ka bon Po e për zotën e madh bile. Do kisha pas pasoja shumë të rënda me pak nderi, beso mu. E besoj e kuptet edhe më thonë. Po, po, po. Pa qap, le ta ti e shok. O bandit. Është me të vërtet shumë e vjetër. E ka pasit edhe kepja. Aman prit se kam i mua besim i bjen shumë i. Po je Aran Gjokaj. Elmi përshëndetje po. A u lodhe, çka ki punë? E mi kera Whatsappit, më ke shkrujt, më fal, po kam bo gati si besi, nuk las me kërkën Whatsapp mua TikTokut se më ka bo jeta ma lodhe. Si pa, çashtu, çashtu. Me që intriga, vlla, më tha banditi, thuj, ati, Më tha ky thuj me Elmis edhe nuk flas më. Ja, ja, çfarë do fjalë me vendi ka punë. Çka është, është, unë pranoj. Se ke diçka më thon, më thuj këtu, se s'e di për çfarë bëhet fjalë, se ke thënë. Po, ma mirë, përshëndetje Kynell, kush është Kynell? Ky nuk është i njohur, ky lënë. Jo s'ka hi tash. Burrë Rustan, respekte. Ç'a thove? Nga folë në komente. Ka një tash në TikTok, kanë të desh me u fut TikTok. Në komente, më komente më ka flas. Në fillim, ja kishte një gjë apo s'mundesh me Po, po, e kam një gjë, Aran. Çka ka ndodhur me mama? Nga, unë e kom folë edhe me një njeri, shok i yti, e shok i jemi. Kam respekt për atë njeri shumë. Kush është ai, a bën me ditë? Po, ngam. Edhe e dyta, ngam. Kom thirr, m'u marrë vesh, a t'kom sharë ty një herë, unë në jetë teme? Mu? Po, ty je, edhe si, a e kom sharë një herë? Për me familje, jo, e fol keq ke. Për sa di unë, nuk e di, pse me për sa me familje të ishim. Ngam, me fol keq o ndryshe, e shamja o ndryshe, Arjan, a o qashtu? Arjan, Aron e ka emrin. Arjan. Arjan. Arjan, Arjan Askos, ja si kosën Kosovë, bandit. Aran, unë s'kom sha kurrë, a o qashtu? Jo, E para herë. Unë nuk e di Sela, Sela, se ai kapixhoz i thet vetë, kapixhoz. A di shkon kapixhoz? E një i madh, i shumë një i madh, tha ti më ki sha mue. Kur e kom sha? Që të më një vidi, se e kom sha unë. A dhe ki punë me mu, a o qashtu? Në gjë sekund, të themi diçka për Selën. E. E kam vlla, e kam shok, e kam gjithë. Po nëse shok e ki, unë s'pa du me sha, as nuk e shoj. Nërë të sa nuk më shoj, një person unë nuk e shoj kurrë. Ai si më shon mu, unë e shoj. Unë aran, nga mu shëpa tëmë. Unë ta kom qërë respektin tënd, nuk më një. Okej, okej, a më ta, a më pyete për E, nuk më një ta kom qërë respektin tënd. Se ti ka një drejt edhe të njofsh ma njeri. A më atëherë. Se më konë mas me të njoft, thet njeri. Mas me të njoft, thet njeri. Po në ty të njoft, ma shumë unë të njoft ty si shumica që tu. Një milion like edhe bëni like çdo moment. E, edhe për shkak të rasimi nuk hije, s'ka ky hyt nuk. Bëni një milion like. Se unë e luajna kisha mujt me lu me Rasimin, s'ka ky hyt nuk hi të Rasimi, e ti mshele, të bëne të qunë për që Pra i ri këtë me bon famë. Është faji i rive që ky e pas ka kryt e shtrem. Ngëm. Shumë i keq. Ngëm. Aran. Normal se kur sa të bë dashni me grun tome më pa dashje më shkiti ka më. Çfarë a, a, ta, unë e kom bo dashni me Po jo, s'm ka folë me ty o vlla. A më nish Aran? Ja kom blloku zanin krejt të këtij o vlla. Aran. Ngëm atë gruan tonë mas të më them në privat. Në ka ka folë me ty Aran? Me ty, me ty. A mu kam sha. Po po ty, ty. Me mua. Po, me ty, me ty, kush, me ty. Kush me mua? Kush ti shërë? Më më shumë bëhet, nga maran. Unë nuk i për respekt tonin, nuk i për respekt tonin, se shoh 24 orë familje se edhe nuk i një. Edhe për simin, edhe për kajt. E, ai mu mas të e, e, më ka randu pa natë prama, tha më ki shoh, tha mue. Pa shoh hiq. Aran. E tash, e tash ky ça do, ça do të më thonë, se s'e kuptoj. Çka ka të më thonë kjo kush? Demek a jam. Po ti a mos më mos më përzi për ti. Mos u përzi ti hiç më. Po ta di. Ti as nuk e dish historinë, as nuk dish ti kurrgjë. Nga je ti, ti që je i di. Nga je. Ti po që të jashtë Aran bre, që të jashtë, a je burrë më burrë, që të jashtë. Po s'mund e ses, do të me dalë kë, po s'del. Në, në, o, kush, me të thënë drejtën, mu më takon me dalë, se unë nuk rri me bythqima, me të thënë drejtën. Jo, ti e shkërdhy vetë më Unë më takon me dalë si burra, dhe pse. E, ti vetë mas kokë i shkërdhym, se unë jo. Po, që është e shfa guje kile? është fjalë e drejtë kjo që tha. Guje kile, mos u shtim zotin që na. Atëherë, ta thash diçka. Sela për zotin e madh djalë i mirë, qafë si Ama po, Aran, unë ngam, një natë të broj... Pasha zotin me i pas diçka Selës borxh une, me i pas apo nevra Sela me nevra me mu, ndroj qytet. Aran, një natë tham kish shoh, ma zë gjo, ma keq me ta gjithë fjalën s'ka, a qështu? Po në dojë. Ndihesh edhe ti, ndihesh. E, o Aran, Unë unë më i mirë Sela, a? Po i mirë unë kurgjë s'm ka bo mua. Okej. Kurgjë s'm ka bo, për nder se s'm bën një person kurgjë, po unë për mua është i mirë. Për mua është i mirë. Po. E. Ama mos e këtë hana buk Aran. Këtë buk hana. Çka hanë ti? Sela jo. Sela për me mojt, jo, Sela për me mojt trupin formë, për atë zot nuk kanë bukë, vetëm sallatë e kështu zonë. Çka hanë Sela hamë edhe unë, këtë hana. Ore me. Susa verdura. E. Po të pret, po të, po të pret vllai sonte, do vish. Shau ka thënë me aman aman kush është. Jo, këtë djalin e futet ja putoni këtë. Pasha Allahu çdo e gjithë, Allahu e një. Do vish sonte Elmi? Pse nuk ik ti? Pse nuk ik? Pse nguc këtë djalin? Sonte do vish Elmi? Pra sonte? Aran po zotin hekma çto, Allahu e një. Hekati, hekati, sos më hekur. Elmi, do vish sonte? Do vish sonte të respektoj vllai me një gjë? Qa të kesh Thuj ju, valla, thuj ju, Elmi, thuj ju. S'ma bëj bëdhën për këtu ujt marë, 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 rati flish marë, bëj bëdhën për këtu ujt marë, e s'ma bëdhën për këtu ujt marë. Do vish sonte? Aran jashtë, si të jashtë, Aran. Hajde, sonte mos, mos e refuzo këtë natë, mos e refuzo këtë natë të bukur. Pa ec marë, ec se kokë për lëk, ti, mas pa përdorës ti aso milli për mos. U ka bo rrafsh. Ti djali, nga je ti djali, nga është ky Elmi, a njeh? Pasha të lumin Allah nuk e njeh Aran, as Zotin Si s'e njeh, si s'e njeh, bre. Ban beti që s'e njeh. Kur Zotin mos unë gëzot në njofsha, Allah e njeh. Pasha për e një nuk e njeh, Allah e njeh. Bashkëtor, a më njeh, a më njeh, një, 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 pyte një njënë tjetër, pyte ata a më njofin mu. Pasha që të not në njofsha, Allah e njeh. Mua s'më njeh se jam foto që ky. Pasha që të Allah njofsha, Allah e njeh. A ki zot më, a ki Allah? Heqe syze tjerë, heqe syze tjerë. Po, Sa më me syze e kam me lexu unë këtu. Po syze nuk sheh, o qo. Heqe syze se më duket sheh shumë e ka me më njoft. Pasha që të not njofsha, ne divsha kush je, ta divsha emrin edhe ne njofsha shto në foto. Pasha Rizen, a ki marrë zot marrë ti marrë. Po e për këtë foto është pederast, o burra, shumë i famshëm, është një ndër pederastat më të njohur në botë. Është peder koka? Kë në foto, po jo ai që ka live-in, ai aty tall me ty të ka nxjerr këtë në foto, kisha të pëlqen, po aty tall, po mos bjen intriga të ti. Çfarë ti marrë? Edhe në vëm, të rasimi nuk hi, shko kë hytë se shanë me familje. Veç për respekt tonin e për familjen tonë. Nuk E i ta ta. respekton me Ke ta kusho. marrë shit. Ma më shëmbëll ti në. Po. Si në bërë? Gjyky, gjyky në. Si me të hangër në byth? E, që gjyky. Si me të hangër në byth? Pa e përshelek me ty se ka kërkush, a i ka donë fjallë me mu ti, a? Elmi, po nuk, nuk mund të hatët Po në në në, shka ti kush, ti, ti shajti i pari mu më shajti. Po ti nuk e shajti. Ti më shajti i pari. Është, është, është... O, ara, në më shajti i pari, o bu. Pasha Allahin po, Allahin jo. Okej, a ka mundësi me besh me më tregue për çka ke ardhur këtu, ka i thua Aroni atë kom shajt. Po ti, a bën ti me shuj s'ki intereson, unë Okej, kësha okej. kam punë me Aronin, problemi jem. Po, e okej, ti që ta qëri hemi punë fjalë, tua. okej, okej. Në qoftë se ti je interesum, a do rrafesh ajo, ti do të mu rrafesh Unë me për rrafi, qef. unë s'jam i zoti kërkun se e rrafi, a di kun e rrafi unë? Ore, Qaj- ti, ti e ke edhe projekti që do të me të rraj për qef. Pa e të bën gjë. Ti vesh për qef do të më të rraj. Pa, pa, ti pas ke, ti koke për- para, para, që është vaj, tu pas ka sa re ftyra, mëra, burë, mëra. Për zotin të rraj me ty. Që tu pas ka Ty hup ty ftyra. do të me të rraj njëri për qef. Sa A me ec të ma, të respektuar. a ec mëra baj bëllë, kush je ti, mëra? Ec mëra, pasha Allahin me të pas ngat, të kisha ngull si kompiljerit të kisha ngull. Okej, më. Pasha Allahin po, aran, ku, që Mos të ma janë, sas. aran. Mos ma sas. Elmi, Elmi, Elmi. Kam vëlla, tash pse e ke zënë një djalë 36 vjeç më të vogël, mos përfitove ti apo? Po jo, burra, më shajti i po, janë. Jo, më në shava. Po shajt, jo, po tani pse është djalë i ri, tash se me zënë 30 vjeç e rrash gjithkush. Jo, ma po se, aran, shka hanë kjo, hanë ekra, baskia, shka hanë. Jo, më Elmi. E. Se s'lan pidhje, ja. E, dhe e trës bërëthën, mas e ofendon njerëzit. E, mas e ofendon njerëzit. Qa është kjo sen? Qa është kjo lloj langut? E di Elmia se e pish dhe nallë. Po unë e pima, unë e s'pima pasha Allahin atë senin. Beto ti që se pi langun e. A? Beto ti që se pi langun. Qa langu e është ai? Si, nuk piti. Bash birrën, po e pi birrën, pasha Po Allahin. langun. Cili lang, shka langu, ka langu Langun e kastravecit, a se ke pi një herë. Kon? Langun e kastravecit. Jem bëll kastravecit.